Përshëndetje nxënës. Tema e sotme është mikroorganizmat dhe sëmundjet. Çfarë janë mikroorganizmat dhe çfarë lidhjesh kanë ato me sëmundjet? I pari që i studioi mikroorganizmat ishte Leeuwenhoek dhe i trajtoi ato si krijesa shumë të vogla, të cilat shkaktojnë vuajtje, pra shkaktojnë sëmundje. Më pas, Louis Pasteur sqaroi se mikroorganizmat janë gjallësa shumë të vogla që kur futen në trupat e qelizave të tjera, shkaktojnë shpërbërje, duke bërë të mundur kështu që organizmi të vuaj, si rritje temperature, lodhje, shenja në lëkurë e të tjerë. Kush futet tek mikroorganizmat? Në mikroorganizma bëjnë pjesë bakteret, ja këtu është paraqitur një bakterë në formë të rrumbullakët, viruset, për cilat ne do të flasim gjatë e gjërë, protistët, gjallësa një qelizore me bërtham që jetojnë në ujëra të ndenjura, si dhe kërpudhat.